Zoti Barkski, nga ana tjetër, Volodymyr Zelensky, presidenti Ukrainës, apo tregon aftësitë e një strategu? I don't know if the ex-actor is making any military decisions. Nuk di që ish aktorët të marrin vendime ushtarake, por me kurajon që ka treguar, ai ka frymëzuar popullin Ukrainas që të luftoj deri në momentin e fundit. Unë nuk I njoh këta njerëz personalisht dhe nuk dua të bëj paragjykime mbi personalitetet. Pasi duhet I njohësh personalisht. Dhe gjithashtu nuk dua të tregojmë kritik. What I know about Putin, because Putin has declared publicly he wants to rebuild Russia to the great nation it once was. Nga ana tjetër, nuk mund të kritikoj as Putin që thotë që do të rindërtoj Rusinë, ta kthejë të lavdishme si dikur.